Rreshtet e ditëve të fundit duket se kanë krijuar jo pak probleme për banorët e njësive administrative Durrës. Pas daljes nga shtrati të lumenjverse dhe ishëm, situata ka qenë kaotike pasi uji ka vërshuar në banesa. Për banorët duket se këto përmbytje nuk janë të parat, ndërsa shprehen se nuk ka ardhur askush për të parë gjendjen. Tu s'ka ardhur asnjë nga pushteti lokal. S'ka asnjë më na dhan ndihmë më të vogël. Kam dalë 104 mjesit duke shkuar në palazhe këtu me pak. Kan ardhur njerëz të na kërkuat gjeneratorat në 2 natë. Që kanë njerëz me Covid, që janë të vdekë shtëpi, nuk kanë korrent, nuk kanë asnjë gjë, nuk vjen kush, as ka ardhur kush më. Ka ardhur kush në mill të komunës atje, rrin ata. Ata rrogën e marrin, parat i marrin. Këta që janë qipërtasi, këta të mytë, ata i kërkojnë vetë për vota mas nëse. Këta asnjë gjë nuk i kanë dhënë ndihmë. E treta herë që është që gjina për mirë, as dëshërblimin e parë s'kan marrë. Kanë çuar dy familje kavalishens me dhënë makarona. Kjo nuk ka punë, ai dhani kilo makarona, bi kilo makarona pa gjithë në katon dhe në sonte. Po çfarë të bëjnë nesër këta? Shi vjalloçin aty që janë 1 metër mbi nivelin e këtyre. Aty tjetër që si ka hidh 2 metra në shtëpi snuj. E çfarë të bëjnë ta? Ku do marrin dëshërblimin këta? Kur dei baktia, gjona, dëmë që kanë bënë për shtëpi, ka ardhur kush dei tash me folni fjalë. Jenë atë braktisën fare më, çat braktisën, jenë atë humbur më. Jena të hupën mërë. Aj, gjaja parë që ti me bëha, thë të s'kini pa gjaja kova. E që të shojë ma neve? Që të shojë ma për e këti? Tirja ma tonë, këtë jetin këtonë, ujtin këtonë, ma tonë, në këtonë, që të ma nga kë? Vjetë kënej përdhënoa, ne, që të një nuk e një fjallë të mirë për e këti? Ky me detë për ata që e vëtaj. I gjeni që duhe si një heshtë do dalë që e rrisë fakt. E për të arkeq për të njerës. Të cilët, thad njëse familje këtojnë, nga suhtë, dhe i këtë bëhon 3500 familje. Në kënë 303 qërë, jo 3000 familje, pa energji, ja. Edhe uvdi në vore kanë gjithë. Kjo është prajë sonë zëtë, që në gjithë s'kemi që. Ja, për ti është që e shëfë. Edhe ma, ti dhe që ta pisë është keqështë. Keqë, dhe pas presë. Ndërko, ditën e sotme ka qënë në teren në katundin e ri për të verifikuar gjëndjen edhe kryetari Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Gjaferaj. Një situatë të dhimshme ka cilësuar e i ato me të cilën po përballen këta banorë. Si pas kryet demokratit Dursak, përmbytjet mund të parendaloshin. Zana Filla është viti 2016 kur qeveria premtoj zgjidhje. Është e dhimshme jo për faktin se ditë gjatë gjithë natës me qindra familje e kanë kaluar në errësirë, për dëmet shumë të madhe janë shkaktuar në Bakti dhe Orendi. Po situata është e dhimbshme sepse është diçka që krejtësisht mund të parandalojë. Përmbytja ka ndodhur në 2016, qeveria erdhi, premtoi dëshpërblime, premtoi zgjidhje dhe nuk dha as zgjidhje, dha as dëshpërblime. Kuptohet që në këto 8 vite shqiptarët e kanë parë këtë qeveri, e cila me llafe dhe me 3D thotë se punon për qytetarët, por me vepra punon vetëm për oligarkët. Po janë situata të tilla që e përplasin në fytyrë papërgjithshmërinë e kësaj qeverie, ku edhe militantët më të zjarë të rilindjes janë pa fjalë. Kjo është arsyeja që kudo ka zemërim dhe shqiptarët mezi po presin ta shporin të bandë që po qeverisë vendin. Ndërsa për numrin 2 të Partisë Demokratike, njëherë është edhe drejtuesin politik të fushatës zgjedhore për qarkun Durrës, Edi Paloka, faji nuk është i natyrës, por përgjithësi e bashkisë dhe qeverisë ndonë se është një situatë përsëritur. Indiferenca në këtë rast është kriminale, deklaroi Paloka. Situata nuk ka nevojë për shumë koment, ju e shihni vetë. Problemi është që nuk është hera parë që ndodh kjo, është një problem i përsëritur dhe çfarë është më e rëndësishme është që nuk është për shkak të natyrës, por është për përgjegjësitë të bashkisë dhe të qeverisë që nuk kanë marrë masa, megjithëse tash është rasti i përsëritur, nuk marrin masa, as vinë vetëm bëjnë një shëtitje këtu sa për të dukur që ja po interesojmë dhe realisht ju i shihni si janë shtëpit, ka njerëz smur brenda. Tashi po më thonin banorët që janë edhe me Covid, edhe me oksigjen, shtëpit janë përmbytur, as kanë as ujë në shtëpi, dhe interesimi është zero. Ky është problemi. Nuk jemi këtu realisht për të bërë politik, por jemi për të sensibilizuar, sepse nuk ka reagimi dur. Ne para pak rreth 2 javësh ishim edhe me kryetarin e Partisë Demokratike, në zonat e tjera në Sukë dhe Këtë thirrje ju bëm autoriteteve, bashkisë, qeverisë, të marrin masa që mos ketë përsëritje të tilla dhe ata vazhdojnë. Ky është problemi. Banorët kërkojnë zgjidhje, nuk kërkojnë gjë tjetër. Duan që bashkia dhe qeveria t'ju japin zgjidhje. Indiferenca është, në këto raste është kriminale për mua, nuk interesun. Tash janë gjithë edhe njerëz që më thonë që janë edhe të smurë në përshpia. Mungesa energjisë elektrike dhe prania ujit në banesa duket se do t'i shoqërojnë këta banorë edhe në ditët në vijim.